Sitt ur jaka po një video për një ditë rritite teknipi kontekstit, si me thonë të bo me copë copë, që ti vesh shpendit, mos e që të mijat, ma njëna gjithashtu një intervjiz tjetër, të bo me pitanonve, masakër, qysh veç këta dhe të vendusjes, din me bo këtë sen, janë mjeshtre e kanë bo mëti, edhe ma njëna për me hikve mendjen prej skandaleve personale, sa herë që unë e tham diqka ose media ku unë e punë i bojnë diqka, këta futën arkiva, montojnë video, shkëpusin materiale nga kontekste dhe i nxisin pyetjet artificiale. Ka i bonë ti milionat? E pyetja ka i bonë ti milionat me një vend jo shumë të pasun, vazhdimisht t'i ngjallën ka pak inkriminuese. Këtë pyetje unë më i mjashtrua dhe sekretarit përgjithshëm të lëvizjes dhe vendosjes, ka i bonë ti milionat? Sepse na që i bojmë këtë pyetje nuk presim me marr përgjigje. Domethënë, në çdo rast ka i bonë ti milionat, është veç pyetja vlen se përgjigjen kurkush nuk e pret. Pra, nëse i ke bo, ti ke bo gabim, është keq. Pra, është pyetje retorike. Ka i boni sekretari përgjithshëm i LVV-s milionat? Ka i boni shefi stafit Albini dy shtëpia, sa i ka? Ka i boni Vjosa Osmani shtëpiat në Marigun? Ka i boni Liburni shtëpiat Marigun? Ka i boni vllaznit e fitores? Pra, këto janë pyetje që nuk presin përgjigje, e në anën tjetër, unë kam qef edhe mu përgjigj, edhe në këto pyetje. Pra, ideja këti video incizimi është saksisht kjo. Këta po provojnë që çdo skandal personal me kamuflu me sulme personale ndaj meje. Mirë, po me që jam më tin këtë lojë, unë nuk mërzitna shumë, bile edhe nuk hezitoj edhe mu përgjigj, ndonëse jam përgjigj. Fatkeqësisht, unë nuk e respektoj dy rregulla të harta, të cilat thonë njëna thotë, mos e kthe kryt sa herë tani një qenë të i le, unë kam qef me kthy kryt sa herë tani një qenë të i le, edhe, se me thonë mu më mërvesh me ta, ose me trem. Rregulla dy thotë, hakmarrja më e mira shërbehet kur është e ftoft. Unë kom qef me shërbi sa të ashtë të nëzit, se kur është e ftoft, ka mundësi që edhe ta fali, dhe më thonë, fajnë që e ke bo, pra ndaj ngutna me ta këty. Dje që i ta një postim, i pyta frenësat dhe followersat, që ka këshin dasht me më pyta ta mu, se e kam dërmen, pra, me ju përgjigj në pytjet e të në. I kom zhjith pytjet, këshe matranat, mas e di dhe thash, pse mos mu përgjigj, pse mos mu bo transparent, edhe pse ju më përgjigj s'disa herë, dhe më thonë, s'kom kurgjo me më shef, jam që thojnë si kur liber e ledzume, dhe më thonë, mas shumë të jo full për mu. Që po e nisi me Dionise? Berat keti kësha arsitu, po jo pasonin, sepse nuk bë njëri shpi me 1.000 euro rrugë. Kusht tha që e kom rrugën 1.000 euro? Ka bim e ki, unë kur nuk kom thonë që e kom rrugën fucking 1.000 euro. Nëse ti punë e konsideren veç punën fizike, ose punën e shtetit, atër mund është me pas drejt. Ama, se sa kom pas rrugën, unë, këto edhe shmën trusti pensional, ku dalin parët e kursimeve, edhe parët e mija. E para, trullin e kom ble në vitin 2005, këtë në Prishtin, shpinë e kom dërtu në vitin 2007, para se me fitu këta të panit. Lidhje nuk ka e para me dytën, edhe para se me njëfë thashim thashin. Rogën, Kadri Veseli në Ramush Aradina, njëmë konë gazetarë, rogën mesatare e kom pas disa herë ma shumë se sa kjo që ti po menën në 15 vitet e fundit. Kurse të hyrat janë përmes bankave, përmes sistemit. E nëse këta që janë pushtet e shohin që diçka nuk është në rregull, byrën le të hetojnë. Ama krejt jo veçberin, se me hetu veçberin, i bjen që pëdojnë me mu hakmar. Unë e di që ty të mungoj një urit e duhura për me kuptu punën e një pronarit një media, edhe qysh bohën paret. Mirë, po që pëtë pës ty? A din sa ka pasunin vë të nëzoroj? E ata të dugagjinit? E ata të klanit? E ata të njëstënishit? Problemi është që ti e din vështemen, se mu ma përmeni në emnin, se unë i kritikoj. Apo kuptën, që kjo është arsyja, do të thëtë, bën me pas pare nëse i me pushtetin dhe i rrinë urt pushtetit. Ama, nuk bën me pas, nëse nuk i rrinë urt, se ta përmenin. Tash, një përgjigje generale rrëth kësaj teme. Këtë këto informata, që i ka publiku fiturja, LVV i ka pas edhe para se me ardhë Albinin kërë temin. Edhe para se me intervistu unë disa herë ato. Atëherë, pse s'kesh bashkë keq? Në momentin që unë i kam kritiku sepse kanë marrë pushtetin, këta shërbejnë me informata të vjetra që janë 10 din 15 vjet vjetra, për me delegjitimu kritikën të eme, pra, e i më sëngoni se këj ka milionat. E pse, a i pata milionat edhe në 2019 në kuartë të une. Donat Kastrati po thotë, ke vjedhë në shpinë politikanëve, jo be Donat, nuk kom vjedhë as një cent në shpinë të kërkujna, që ka pëthu ti janë këso lafet kafeve, këso që të i ke flerin krasni që të atësoj sobes dhe të vendosis. Qysh është e mundë në Donat, që pe krejtve që janë treg, po merën vesh me mu personalisht. Gjeva të ulej, po thëtë, pse ndryshove ka shpejt, bindjet,
nga xhamat i Albinit, ne kritikus i Albinit, sepse xhevat ndryshun rrethonat. Se xhevat Albinit është në pushtet e ka policinë, ka TK-n, kuvendin, plot mediat, i Albini ka nevojë për kundërshtar, se këti ka. Kosova ka nevojë për njerëz që nuk i nënshtruan këtij pushteti e asnjë pushteti tjetër. Është mirë të vendit. Albini ka ndor 3 miliardë euro të buxhetit. Pse duhet me pas edhe Beratin? Kur gjo nuk i nimoj? Vučići, Erdogani, Putini, këta i kontrollojnë këtë mediat. Është mirë të Albinit edhe të Kosovës, ky mos mi kontrollu këtë mediat. Pa tjetër vjen pytja e radhës për kurthysin. Qka u bo me të për vetë dritën dujaka? Dritën, e këmë thonë edhe ma heret, po për sëris. Gabim këmë bo kurthysin, edhe pse, për ati kurthysin, mas shumë t'i ka fitu levizja vetëvendusje, cilat e përdorin sa herë që dojnë me bo diqka kundër meje. Ti po thu, artak me serb, pse je artak i në konserb, se me Albini dhe dhe. Qërë, ma artak është Albini me serb, në Bruxelles, në kuvend, në qeveri, se Berati me ta. Unë momentin që kom kuptu që ka po serb aty, unë jëmë tërhik. Atë ditë kom shku në RBK, edhe i kom anullu aksionet e mija. Tjetër kush ka prodhu material për rrugë, ai biznes edhe ashtu ka dështu. Dhe më thonë, i kom pos një 5%, si kom mo, kur gjoj legale nuk ka pos, thjesht është kon një gabim, o kon një mendjeletësia jamja, që po më kushtën, kuptimin moral, a më më full për moral, këta që e mbrojnë Albini, në cili i ka kundërshtu bombardimet e NATO-s, pako në atisarit, i cili ka kundërshtu marveshin në Rambujes, jo bombardimet e NATO-s, e thojnë, haj, so gale, dhe më thonë, kër jemi të morali, njerëz të fundit që ja vlen me umor me ta, me full për moral, janë këta. Si do qoftë, e kom pagu qmimin, ka me vazhdu me pagu qmimin, ka me full për atë kurthys, sa herë që të është nevoja, edhe ka me shpjegu, s'ko marë pare, s'ko më dhonë pare, është në bjullë kurthysi, asë një rrugë nuk është ndërtu me ta, nuk e kom follow up ma, nuk e kom njek ma, fatin ati kurthysit, si do qoftë, këtu jam sartën vetën i kam ju kazdu, gjithë rëfimin e njajt, that's it, shkojmë të pytja tjetër. Kim Sinani po pyet pse nuk i jep she përgjigje shpendit. Kimi është viktima tipike propagandës pushtetit. Ky mendon se këtë debati me shpendin jemi, në çato që ka qit fituria, është kon çaq ça ka qit fituria. Jo Kim, i kum kallzu shpendit edhe për shtëpi që shë kum marru, sepse lehen për shtëpi liburni ma ka dhon drejtoria e tij. Pra mendon se ma kishin dhon mos me kon rregulla, janë marr me atë shtëpi temën më shumë se sa me tashim thaçit. Në fund ma kanë dhon lehen. Gjatë ati debati, me shpendin, shpendi ka shpif shumë për mu, se është konë halon vetë vendusje. Prej krejt aty në aludimeve që i kumë dhonë, aty në përgjegjeve, a ma është komike qysh liveve tash e citën shpendin, edhe pse ma shumë kanë shoj shpendin se mu, a ma këta përdojnë me citu, qështojnë si djalli Biblën për interesat veta. Emocione për në kerë me Albinin nuk kom pas, ma se po pytë. Pytë i vetë vendusjen, pse hypshin kerë temin, ma se që si pas tëne, une pas na pas ton qëto probleme me gurthys, me shpi, me milionat e pa jastifikume, në më thonë, qështë e mëndshme që Albini pranën me hypë me një kërë dikujna, pak para si mu bo kryeministër, të e ditë që qaj dikushe e pas ka qasht pa jastifikume pasunin e vetë. Cim se Fedini po pytë për kapital temin edhe a jam shambulli ma i mirë i gazetaris. Nuk e di cim a jam shambulli ma i mirë i gazetaris. Garant nuk jam, mirë po jam shambull shumë ma i mirë sa plët gazetarë që pushteti të rajton urt e but e nuk i shon. As ti nuk i shon, sepse nuk i shon pushteti. Mos harroni, me bo pare është gjo mirë, me bo pare në përputhje me ligjin është gjo mirë. Mos u boni viktimat propagandës, se krejt ju që pëmë këqërni, keni qef me bo pare edhe munohni me bo pare. Mos u tutni, se nuk ja u ku marë hisën e juj. Unë punoj 2 ditë javës, 7 ditë njavë. Aktualisht i kam 40 punëtorë, para 2 vjetë i kom pas 150 punëtorë. Çka po mënani për boç apo për naja? Jam në industrinë e mediave. Gjithë kanë bot pronarët e mediave, kur kanë sukses me mediat, kanë edhe parë. Rana e ndo citate që i qesit një farë Idro Montanelli, një gazetar italian, se dhaj milionat i ka posë. Bojmë auditimet regullta, pagujmë të atimet regullta, na vizitën ATK-ja. Fitim Hasanin pas ka pyt, a jo më pëndu ndë njëherë për ndë një veprim temin, sim politik, ashtu dhe profesion. E thash ma herët, jo më pëndu për kurthysin, edhe pse kujoj legale s'ka posë. Për çdo ditë fitim, për shumë çka. Jam kritik me veten, me punën që i bëj, me mbështetjet që jap, ama megjithatë nuk ka rrugë tjetër, na bjen me menun shpejt, me marr veprime të shpejta, mani edhe bëjmë gabime. Ama mani dolin edhe plotësanë të mira pikësoj. Bafti Berisha po thot arrogtora kapitalist. Beson bafti edhe njëon edhe tjetrën. E din stafi me cilt unë punoj. Punoj baraz me ta, ndoshta më shumë.
Pra, unë jam për sistem kapitalist, me regula e me kushtet barabarta, me mundësit barabarta. Kushteti është arbiter e nuk është lojtar. Unë e besoj në ekonomi të lirë tregut, ku krejti kena mundësit e barabarta dhe futmi në atë garë, e mani edhe fitojnë a kapak. Se vdajimi po thotë që është mirë me pranu që unë si jam gazetar. Edhe e në regullë, se vdajmë. Unë nuk jam gazetar i pushtetit që është ti ki qef, sepse unë jam gazetar. Mund është me thonë si e gazetar perfekt, si jam, a gazetar jam. Nisan, nisan është sigurt. Ti s'po dishe me shkru. Prandaj kjo më shtin me dyshu që ti ki informata të bollshme se çka gazetar e çka nuk është. Bujari po thotë, a kam kënu në haug? Jo, bujari, nuk kam kënu. Nëse kisha kënu, më kisha ardhur ani me kon dëshmitar. Amo jo nuk kam kënu. Po një ditë tjetër kam u përgjigj pak më gat për punën e haugës. Albani po thotë, a ju komble ke rreth fëmijëve, këqyrja kurreshti. Ju Alban nuk ju komble e edhe më ju pas ble sogale, po shpresoj që kanë mi ble me parë të veta. Jom ka kujdes na mi eduku, mi qunë shkollat mira, edhe ato me ble kire, manina. Arment Bajaku në anën tjetër, koka ka eksplodën për mlejfit. I shala qelë sabahi Armentin. Ky nuk ka pytje, ka ofendime, nuk ka informata, ka opinione. A jam i flisë, dvarët për kënd Armen. Amo biznes nuk këmbo me politike. Në gjithashtu, po thot që jam i damshëm për Kosovën. Këqërë për Arment, nëse ke deshtu në i kanë jetë, nuk është faj jam. Dhe më thonë, nëse kim lef personal, nëse s'tka ecë, fati jetës, mirë, besëm nuk o faj jam, relax. Nuk jam unë arsyja pse ti nuk je ka ecë mirë. Adin, meru me punë tuja. Agime pas ka bo këtë pytjen, ose e ka përsërit një konstatim të amin, kërë pa ta thonë, nëse më gjonë diqka e kom prej hashimet. Po, Agime, se në atë ko e kom sulmu hashen, si kur tash Albinin, edhe hasha ka pos këtë pushtetin si kur tash Albini. Normalisht si nuk i vike mirë ati, si kur tash këti. Edhe tash njëjt me nëj. Nëse më gjonë diqka, unë pe këti pushtetit e kom. Apo kuptëm, se e një militanta që qërë razëngën i liderin, ata jetojnë ju pos juve që i shani tjirë. Edhe tek tuk në e farë budale, qëtë kanë erë dhe e sulmën në i kanë. Akim Zeza po thëtë, pse nuk kam shkru kur për këta të LDK-s, që i kanë bra. Që një rast ilustrativ për një genjështar dhe genjështër me bisht. Këna bëhë dokumentarën të shtatë për këta që i kanë bra. I kom intervistu familjartë të tëne. Kom raportet mira me shumë familjartë të tëne. Letëzën i ka pak, këqën i ka pak. Unë së më i marë derën derë e mju kalëzu qdo shkrim të amin. Këndë. Pra, pak a shumë që kjo ke, pse u lejmërova me qëtë vidë, për më lëmë mi u qitë ka pak. Mi u qitë ka pak. Spekulimeve edhe të fiturës, edhe të maqinerisë propaganduse, televizisë vetëvendose dhe jo veç aty në, që kur dojnë problemet e veta mi zvoglu, kapen me mundë, më thonë, kapen me të kalu më në teme, me prononcimet e mija publike, me debatet e mija, i hekin për kontekstit, i vendosin me një kontekst tjede, si të qoftë, ko pas kohë edhe i përsërit edhe në këtu, dalë edhe i kalzej, kur dëni me besu, besoni, kur dëni me besu, që ko keni pushtetin, i shala jo ka regullu jetën, i shala, pe po Kosovën, që vëdi, Las Vegasa, Arabi Saudite, Dubaja, që adë që të keni qef ju.